Në Japoni, kush shkarkon aplikacionet të gjetjes së partnerit romantik shpërblehet nga qeveria me 20.000 yen. E ndonë se kjo ka 5 shifra, ky shpërblim, 20.000 yen në fakt konvertojnë në $125. Nuk janë tepër, por nuk t'i fal njëri. Mirë po në prefekturën Koçi që prej 10 prillit $125 merr çdo qytetar nga mosha 20 deri në 39 vjeç nëse shkarkon këto aplikacione të takimeve romantike si një mas për të, le themi, shmangur vetmin, por njëkohësisht edhe për të ndihmuar në shqetësimin e uljes së lindshmërisë në shkallë vendore, por edhe globale. Duhet thënë se vetmia është aktualisht një nga epidemitë shqetësuese globale, e cila ndjehet në të gjithë botën, ndjehet edhe në vende si Shqipëria, dihet që Ballkani në fakt njihet për kulturën e ngrohtë sociale të jetuarit në komunitet. Imagjinoni se çfarë mund të themi për Japoninë, ku ulja e lindshmërisë në fakt është në një shkallë mjaft të ulët dhe që vjen si pasojë shumë faktorëve të cilët lidhen me ekonominë, me zhvillimin teknologjik, me individualizmin në kuadër edhe të sistemit në cilin po jetojmë. Ajo aplikohet vetëm në prefekturën Koçi, që është me një popullsi prej pak më shumë se 650.000 banorësh, shumica dërmuese jetojnë në kryeqytet, është një nga prefekturat më pak të populluara në vend. Iniciativa do të zgjasë përgjatë vitit fiskal 2026 me kusht që aplikacionet e përdorura të jenë të certifikuara si shërbime prezantimi të partneritetit martësor në internet. Tarifat e antarësimit për aplikacionet tilla kanë tendencë të kushtojnë pak më shumë se 20.000 yen në vit, kështu që individët që kërkojnë të përfitojnë nga kjo ofertë e re do duhet mbulojnë një pjesë të kostos nga xhepat e tyre. Rënja e lindshmërisë në botë është një trend demografik shqetësues, ku numri i fëmijëve për grua ka rënë në normën e zëvendësimit prej 2.1, që vjen si pasojë e moshës së madhe për lindjen e parë, divorcet, por edhe ndryshimet ekonomike.